se mu, po rri mirë. Kush? Po I thot çoku të qifsha familjen, Po, e, po, unë s'kam po, thënë aty. Po shif qa ke shkru ti ma sipër atëherë. A O shkruj çka du, e, unë shkruaj, Jo, më shkruaj. Shkruaj me mu, po. Pra kjo me familje, po çfarë bëj ka familje? Po, e, Unë po. s'prek me familje ty. A po hekit ajo qima i të se janë të shkru poshtë a qa? Se Po, po ka janë që heki, po. fisin ku e kanë. I ta rëp shima, i ta fis shima i to. Si Po, shkruaj. e, me, jo me mua, jo me Dajon. Me Dajon s'ke punë, ore. Mos sha Dajon. Ore hik ditë pak për këto. ore. Ore, mos sha Dajon, ore. Ore 2 minuta dajnë, hajde prapë daj, ta sheh unë live-in. Klajdi, Ha. do pim kafe nesër bashkë. Por më pasha koknanës me 2000 vetëm me pasar ti unë bi det tek e kam. Jo më qa 2000 veta, vetëm unë mërë do pi. Do pim kafe Po, ko- bashkë. Se s'kam me, Po. nuk e kam TikTokun dem, se ma kanë bloku live-in. A do hyj Jo, e ke TikTokun ta ti, e ke se ishe para se TikTokun tënd ishe këtu ti. Nuk mund të hyj live, thash. Ma kanë blokuar. Okej, të jap unë shkreti, të jap unë telefon, TikTok, të jap kreta unë, pa problem. Ma ku e kam këtë hap, do vi do hyj te do hyj te TikToku ja, do hyjm bashkë. A je në rregull? Ore, a kupton se më jam çap sonte dhe tani do më bëj mirë si këtu Ma me apo 2000. e me paguj, Po më lëra e me paguj. Boll tash, boll. Por ti do me paguj topidhët e motës me biçikletën e shtrenjtë. A më na gjash një herë Jo, paru pa për ça me ti? pagua, me pagua, s'paguaj Po të shkruj sa vetë sa herë shkruaj, sa vetë shkruaj të herën tjetër këtu nga Londra kundërshtarët e mi. Trego të vërtetën një. Mirë, Trego unë qa, burrë. unë s'u mora hiç. Qa tash? e? Okej, sa vetë atë shkruajtën? Sa dush. Edhe sot. A ishin kundërshtarët e mi? A e kuptove sa kundërshtar kam? Po ç'a të bëj unë? Pse të më mbaj dhe Po, më ke ofertën tani thuju. Tani po ta jap unë lekët, vetëm thuj, a unë do jap lekët, a mund shkoni në një motor shim nga ju, du me pa tyra klajtit vetëm se lekët va jap unë? Jo, Thyën e jani ti. jo. Tani. jo. Si jap unë askuj lek. Ore thuju, ka në e Jo, pidh po, motrën po, nga ju thuj që më keni shkruajt mu për miraklajt kurtit thuj, edhe unë do jap lekët ju personalisht tek njëri du t'i shkrej klajt kurtit. Po erdhi kur shtet pa rupi, unë do dal pa brek në Polodë dhe unë nuk hima në TikTok. Po ka në e pidh motër, që më vjen vetëm për vetun. Nga këto që të shkru kanë ty, që më hiqen mu si shok. A do pim kafe nesër thash. Shkoj t'ja kujtë 200 euro me to, po pra e shkoj. Ha mora, po flet mor valla, se E atë di marr më vllai ti. Se më le çu, të atë marr gjumi. Ore zotri, edhe një herë. A do Ato pim që kafe? ato që kanë mend ty ai parupi, Kafe nesër, leni muhabetet Ato e që- kalime. Fol ato nga që që kanë mend- mrapa. Po si s'do pim kafe? ore? Ha bro, a qa jena shok? Po, po, Okej, kaç. po, ato që i kanë Lene mend mos e ty, përmend mo. Do vej ato unë. që i kanë mend ty ai parupi, a Lene mos kupton? çka kam mend unë, më lene ti çka kam unë mend. Ore ato që kanë mend ti or ti jam të thanë, dhe ato që të shkruajnë ty, a kupton, për mu janë zero el parupi, Edhe gjë mu. edhe për mu. Jo, s'janë, jo, Edhe s'janë në për ty rregull, zero. S'janë ti për zero, se si... Po s'janë për ty zero ti, nuk e mbot do dëm ti vetën mu. Gjë mu ta them unë, mi pash brinjat 4 metre, nuk e mbot dëm vetën ti mu. Po s'jam bërë të të bëj dam, s'du me të bëj dam. Ti prap Ore prap. ka, shto rëpshimat nga Ore, 5 ti veta do- që ti do shkruajnë me ty. zor. Unë them s'du me të bëj dam, ti thu "Bo, hajde mban. Po, A je po. mirë? Më zor kur dush, ore parupi, si dush. Po çka ke bro? Se normal, mbyllë këtë temë tani. Ciao. Ma bro, mbyllë bro. Çaj aspirinë do. A? Çaj aspirinë. Si e ka të smu. E më. Okej, se ka si njerëz pas për. Kiana! Justin! Sa na futet tashmë? Come on! Let's go! As Sa karin bysqiri sot, po në ta tallë më burr. Se po i thuj sa bysqiri më burr, sa Po për pse fut shkodër. njerëz më valla, je tu fol me mu. Ora fut, nuk e di kush i fut por shokër te. Për te këtë moderator i fut. Po. E tani u sqarove me mua shoku. Më shajte rop, a kupton e tani të bënu gjëna tjera. Je Kush je më? gango. E, Po pse s'rrin mirë më, po çfarë dreqin ke? Mund ke pas, mund ke pas shokun më të mirë në TikTok edhe me mua do mu kap. Pse se jo, jo, kap ti me mua, je kap ti me Po mua. pse s- bir. Je kap ti me mua. Ha? Je kap ti me mua, se ma të tjera ke thonë, ma të tjera dalin. Qa për Gjove, qa? ora më kini gjetë mu, se Po me kush njëri më me hodhët tjetrin unë kur e jam i hasë vetmi. rangosht, O, i puthi dorën njëri Leni më sarrat tjetrin. ngosht, leni se gjithkush i ka për bëllë vet, po. Po. Nuk ke pas mu në herë, unë veç çat kam në afër. Qa problemit ke me mu? Po qa, nga në ti burë ti. Hmm. Ik, Qa? sa ke shish në rakis me vete? Ja, i tash do e fi, mbane ti me fillu me pi, tash do dalë me pi. Do Okej, bëhem- di, Do bëhem sonde. ti ti she mesazhet i shokut, inshallah po më gjone shoku se nuk e, ndoshta nuk e dine se du të shishe me raki me vete ti. Ha. Po s'ka me, se me shokun mo, kam ik. Në si me të ma. Ja, ja, kam ik tash. Po dam. Nesër do takoj prapë. Na ta çajun, Okej. ta çajun ty i shishe raki. Ora, i ka nëse s'kam... Dil jashtë e shoku, blok e ke. Dil jashtë, blok e ke. Blok e ke. Nuk bën blok, jo. Blok, blok, më rëmë shpije blok, se s'më degjeneron do ti mu me këto Luana, që do dalë t'ja gjyj tani direkt, blok e ke. S'më degjeneron do ti mu me Luana, se s'jam unë jam plet kurtë, kam këto rëpshimat e TikTokut unë këto që i ble me Luana, blok e ke. Gjove, blok e ke. Prej ta mëth këtë pizë motër live. Bënë qatë dumë, po ku plasi kari mu për dajak e për rafit e këtine, për shkoni mërti se se ma kari për asnjë.